Kundër të gjitha pritshmërive, Teuta i ka bërë një nisje jo shumë pozitive fazës së tretë të këtij kampionati, ku në tre javët e para ka një bilanc negativ, dy humbje dhe një fitore dhe tre pikë të grumbulluara, me një golavarazh negativ, tre gola të shënuar dhe katër të psuar. Humbja e fundit 0-1 me Elbasanin e ka vështesuar disi pozitën e trusakve në klasifikim, teksa tashmë janë vetëm 7 pik larg zonës së ftohtë që të shpihej një kategori më poshtë. Në këtë javë Uta do të ketë përball Laçin, skuadër të cilën e pret në shtëpi. Për trusakët kjo është një sfidë tepër e vështirë, pasi Laçi ka treguar se mbetet një ekip tepër i fortë edhe jashtë fushës së tij. Mjafton këtu të kujtojmë se vjen pas 3 rezultateve pozitive këto javë, ndaj 3 skuadrave që kryesojnë kampionatin. Ka barazuar 1-1 me Laci në Laci, ka barazuar pa gola në Korç me Skënerbeun dhe ka fituar 2-1 në Laci ndaj kuksit kryesues edhe pse Laçi po kalon momente të mira, Teuta do të kërkojë fitoren, edhe pse Laçi po kalon momente të mira, Teuta do të kërkojë fitoren në këtë përballje si e vetmja alternativë për të larguar sa më tepër zonën së ftohtë të renditjes. Skuadrës me shumë gjasa i rikthehet portieri dhe kapiteni Rizvani, i paktivizuar në dy javët e fundit për shkak dëmtimi. Ndërkohë pjesa tjetër e skuadrës është në dispozicion të trajnerit Begea me përjashtim të portierit Osmani të pezulluar ndeshja midis të utës dhe lachit do të luet në stadiumi Nikotovana të shtunë në orën 14.